الرحمن الرحيم مالك يوم الدين قال الله قد عليهم على الضالين انظر الله Sanga ju beso in kurthuet se ka njerës që pushtohen nga forca mbi natyrore. Besoni ose jo, jeni apo nuk jeni fetar, njerës të pushtuar nga forcat e padukshme i gjejmë që në lashtësi dhe ka pa fund, por sot në kohën e ashtu quajtur moderne nuk flitet më dhe mos mendoni se nuk ka raste të tilla. Në vitin 1991, një televizion prestigjoz amerikan shfaqi një live të një egzorcizmi të një vajze 16 vjeçare me emrin Gina. Emisioni çuditërisht mbante titullin 2020, sepse sipas Gjinës, qenjet i kishin thënë se pas vitit 2020 do të shfaqeshin gjithmonë më shumë. Gjinën e patën çuar gjithandej në psikolog, mjek apo specialist, por askush nuk mundi ta shëronte. Ajo tregonte se kishte 10 qenje brenda saj, ku secili fliste në gjuhën e vet. Në fakt, Gjina, kur i lexonin Biblën, përgjigjej në gjuhë të ndryshme. Në vitin 2010, një gazet prestigjioze arabe publikoi një artikull ku shkruante se një djalë ishte i pushtuar nga xhindet. Ngjarja e djalit 29 vjeçar me emrin Turki përngjan pothuajse një botë tjetër, sepse janë gjëra të pakuptueshme për botën tonë. Kur fillon dhe flet, zëri i djalit transformohet në një zë grueje, që sipas gjasave, xhindi i futur në të është femër. Ai ka qenë gjithandej, por askush nuk mundi ta shëronte. Madje në përpjekje të zgjidhjes të këtij problemi, dërhyrën edhe fetarët, por për momentin zëri femëror nuk është larguar. Kur ai ka sulme, fillojnë konvulsionet në gjithë trupin. Pastaj fillon e dridhet gjithandej dhe sytë e tij zbardhen plotësisht. E më pas dëgjohet zëri një gruaje që vjen nga brenda tij. Bile kuriati në fillim e kishte çuar tek disa imam, sapo kishin dëgjuar zërin femëror që dilte nga djali, ishin friksuar dhe e kishin lënë menjëherë. I riu është vizituar edhe nga një profesor, antar i shoqatës kombëtare për të drejtat e njeriut, i cili tregon se u detyrua ta lidhte me zinxhir hekuri në këmbë dhe duar. E kur profesori filloi t'i lexonte disa vargje të Kuranit, djali u tërbua dhe filloi të dridhej. Sapo ndaloi së cituari, heshti sërish. Mundet që një energji, nëse ekziston, të mund të kontrolloj trurin e njeriut? Nëse dikush do t'u vithte mendjen, ju do ta kuptonit? Mendja jonë është gjithçka, është ajo çka ne jemi, është mendimi ynë, është prekja, është ruhatja dhe është çdo gjë përreth nesh. Pra është perceptimi ynë i nivelit të këtij dimensioni ku gjendemi. Jemi të sigurt që nuk ka forma të tjera jete atje jashtë, më të zhvilluara ndoshta nga kapaciteti ynë, që mund të bëjnë çdo duan me mendjen tonë pa e kuptuar? Po sigur. Çdo vit denoncohen rreth 500.000 njerëz në mbar botën të cilët deklarojnë se janë të pushtuar nga demonët. Nga statistikat e kryera, pothuajse 30% e tyre janë klasifikuar si me probleme mendore. Nëse ky rezultat është i vërtetë, i bie që rreth 150.000 prej tyre janë normal. Atëherë na duhet të besojmë. Ose mund të themi se nëse kjo është një patologji e panjohur për shkencën, mbetet ende një mister. Anticipa in nostri misericordie domi, et apprendas dragonem, serpente non antico, questo diavolus et satanas.